I veshur me rrobat e imamit po vije drejt xhamis. Ka një arsye që krye imami i xhamis pavarësia po hap derën e saj në këtë kohë. Sot shënohet festa e Fitr Bajramit nga besimtarët musliman. Por, këtë vetë ndryshe nga herat e tjera, krye imami në Xhmi Hoxha, xhamin e gjetit të zbrazët. I vetëm, pa xhemat, i njëjti pritë të nisë me ceremoninë. Për dalim nga herat e tjera, kur xhamia pavarësia ishte mbushur për pjot me njerëz, në këtë fest në të gjendet vetëm krye imami i saj. Kjo për shkak të një vendimi të Bashkisë Islame të Kosovës, si mas parandaluese ndaj COVID-19. Derisa krye imami po përfundonte ceremoninë, një qytetar i pajisur me masa mbrojtëse u pa gjithashtu në xhami. Smujte pa dalë, ja? Ka zemra rahat pa dalë, se jemi smujti me dalë. Isa Abazi nga Prishtina thot se as në luftë s'kan hasur në situatat të tila. Edhe lufta u konë edhe që shtu su bo. Ani, na nuk afrohme nga ta nga të qyre gjamiat mëja, tana, po, bashkë shtu sërtë, Allah e ashtë. Ndërko, edhe për vetë krye imamin, ishte shumë e vështirë që t'i kryen të ceremonit i vetëm. Madje i njejt i smundi të imbaj lotët. Unë për vetë nuk besoj që kanë, në mënë Kosovë që kanë dohë korë, po shumë vështirë. Shumë shtirë me ardhe, mësme po, kërkon është zdiqë, përdojmë zdiqët, edhe të i martë e këbiret, të mushën sy të latë, mësme po, kërkon në këtë gjami. Hoxha, i cili tash e 10 vite, është krye imam në këtë gjami, thotë se vazhdimi qytetarët po e pyesin se kur do hapët. Edhe këtu të na kemi, do të të kërkesa kur do të hapët. Na po presim që shpeti, inshallah që do të hapen, do të në mundësot edhe neve që me arme u falë normalisht. Ani pse në xhami nuk ishin të pranishëm, jashtë saj qytetarët e presnin për t'i uruar festën. Krye imami i xhamis pavarësia, si çdo herë tjetër, vazhdoi vizitën për urime tek të afërmit e tij. Por edhe këto mesazhet i dha duke respektuar distancën e masat e tjera.